Tregu I pasurive të paluajtshme duket se zhvon në shina pas periudhës problematike që nisi me pasojat e tërmetit të fundëtor 2019 dhe vijoi me masat kufizuese nga COVID-19. Florian Tahiri, administratori I agjencisë imobiliare May Smart, shprehet se me afrimin e sezonit veror ka një rritje të kërkesave për apartamente përgjatë vijës bregdetare, ndërkohë që blerësit kryesor janë shqiptarët nga Kosova, Maqedonia dhe emigrantët. Pas tërmetit dhe kërkesa në përgjithësi për sa I përket këtij tregu pati një rënje të konsiderueshme. Gjithashtu dhe pandemia po themi e ngriu relativisht tregun, ndërkohë që më njëherë po themi mbas mbylljes fushatës sepse gjatë 2-3 muajve të fushatës pati një lloj pezullimi, më njëherë filloi po themi ai bumi apo kërkesat e larta, sidomos tashmë me ngrohjen e kohës dhe me prag sezonit turistik. Kemi kërkesa të larta, sidomos për zonën e plazhit, edhe qendrës Durrësit, po sidomos për zonën e plazhit, ku kryesisht shqiptar të Kosovës apo të Maqedonisë, po gjithashtu dhe shqiptar të emigrant, të cilët kanë kërkesa për shtëpia Buzdetit, kryesisht në zonën përplasim nga Gipi Qytetit deri në qerret Kavajës, por gjithashtu dhe zona e Gjirit Lalzit, janë dy zonat të cilat në këtë moment kanë kërkesë të konsiderueshme për apartamente, kryesisht 1+1, po ka edhe raste për 2+1. Por përveç blerësve shqiptar nuk mungojnë edhe shtetasit e huaj, që së fundmi janë të interesuar të blejnë një apartament në Durrës. Ka dhe shtetas të huaj të cilët duan të vinë, po normalisht flasim në përqindje janë relativisht më të vegjël, pra flasim kryesisht shtetas italian, shtetas polak, çek, ka dhe ndonjë nacionaliteti tjetër, por më të shumtët janë shqiptarët emigrantë dhe shqiptarët të cilët vinë nga pra shqiptarët e Kosovës apo të Maqedonisë dhe shqiptarët cilët rrinë jashtë gjithashtu që mund të jenë nga Kosova, nga Maqedonia, për që janë emigrant, dhe shqiptarët absolutisht të cilët janë emigrant. Drejtuesi I kësaj agjencie sqaron se çmimet variojnë sipas zonave, duke shtuar se nga më të preferuarat mbetet qendra e qytetit, ku metri katror mund të kushtojë nga 700 deri në 1000 euro. Tërë çmimet në zonën e plazhit Durrësit variojnë nga 500 deri 700 euro për metër katror, ndërkohë që nëse jemi vit parë mund shkojë deri në 1000 euro për metër katror. Gjithashtu dhe qendra qytetit është gjëja e preferuar për apartamente dhe në qendrën e qytetit, pra flasim për vogël pra zona e qendrës, varioj nga 700 deri 1000 euro për metër katror. Agjentët e shitjeve në Durrës parashikojnë të ketë një bum kërkesash për prona në të ardhmen, ndërkohë që potenciali që ka qyteti dhe investimet që do të kryen, do cilin edhe rritje në çmimeve në tregun e pasurive të paluajtshme. Përsa I përket pjesës së qytetit tonë, ditë them që është nga qytetet me potencialin më të madh përsa I përket industrisë pronave të paluajtshme, pikërisht për shkak të investimeve që pritin bën këtë qytet dhe kërkesa ka filluar tashmë në rritje, porti turistik I cili do ndërtohet, zona e Portromanos me portin e Mallrave që do transferohet dhe do rindërtohet atje, zona e Kallmit e cila po merr një zhvillim dhe qendra historike Durrësit e cila pritet që të bëhet një lloj rehabilitimi dhe rikonstruksioni, do japë një imazh tjetër qytetit dhe një impakt tjetër, një gjë që automatikisht një nga tregët I cili do ketë dhe kërkesën më të lartë, do jetë dhe pikërisht pasuritë e paluajtshme, ku pritet që dhe çmimi në të ardhmen, pra pritet që dhe çmimi I apartamenteve apo pronave paluajtshme përgjithësi në qytetin e Durrësit do të psojë një rritje të lehtë, po themi.